Kryeministri Drejtësisë Selim Selimi ka reaguar në Facebook, ai ka thënë se kur ishte Haradinaj kryeministër, sovraniteti i Kosovës është rirë përtej kufi vendarës që dikush tentoi t'i vendoste. Sipas Selimit, pronësia e Trepqës ju kthye Kosovës e cila ishte dhe do të mbetet përjetësisht pronë patjetërsueshme e qytetarëve të Kosovës, duke shtuar se me Haradinajin president garantohet liria lëvizjes për të gjithë dhe sundimi i ligjit mbi të gjithë. Kandidati për kryeministër nga